Një motociklist 33 vjeçar nga fshati Zhiti ka humbur sot jetën në një aksident komunikacioni. Ai është goditur nga një makine tipit pick-up në fshatin Dardani gjatë tej kalimit që kishte bërë shoferi i makinës. Policia e Kosovës bëri të ditur se aksidenti është raportuar rreth orës 8 të mëngjesit. Me çrast, pas daljes në vendin e ngjarjes, ka konstatuar se mos përshtatja e shpejtësisë dhe mos respektimi i shenjave të komunikacionit ka bërë që mjeti pick-up i markës Fiat të shkaktoj aksidentin me pasoja fataliteti. Po shatë rreth orës 8 të mëngjesit, në këtë lokacion, në fshatin Dardani, ka ndodhur një aksident trafiku, ku një person ka humbur jetën. Gjarja ka ndodhur rreth orës 8, kur automjeti pick-up, i cili ka qenë duke qarkulluar nga drejtimi i Ferizajt në Xhilan, ka hyrë në një tejkalim pa u siguruar se këtë veprim do ta kryen pasoja, dhe nga ona e kundërt ka qenë duke qarkulluar një motociklist dhe deshja ka qenë direkte. Biciklistët ju ka dhënë fillimisht ndihmë aporte, është dërguar në shpitalin e Ferizajt, ku nga unë e mjekët kujdestar është konstatuar se viktima ka ndruar jetë. Më matë fjallë për një person rreth 33 vjeqarë. Toger Gashi tha se gjatë ditëve të fundit është shtuar numri aksidenteve me dëmtime dhe lëndime, por ky është rasti i parë me fatalitet gjatë muajve të fundit. Ai gjithashtu u bëri thirrje qytetarëve që të kenë kujdes të shtuar, sidomos në magistralen Ferizaj-Gjilan, pasi janë duke u kryer punime në rrugë.